Komisar Petpali, shef shtabi, Flamur Kanaj, komandant Zvenoje Gjush, Flamur Kanaj, komandant Zvenoje, Astrid Mor, komandant Zvenoje, Midel Koç, komandant Katri, Skënder Duke, komandant Katri, edhe Kastriot Bejka, komandant Katri. Në fillim 6 katra, vetëm 6 katra. Ishin kineze këto, ha? Në fillim kineze. 6 katra ishin kineze këto me... 6 katra, mas mrena vitit tjetër, edhe në 3 katra së lërru. Të shi ky Kanaj, qa ishe ky Kanaj? Ky Flamur, Flamur Kanaj, komandant të Skodrili. Komandant Zvenoje, se s'kishte Skodrili. Skodrili ishte me 3. Zvenoje ishe me 2. Me 2 ishte, me 2. Pa, ju shkut nga Bishi Pallës, edhe po shtot Shëngjini. Jo nga Bishi Pallës, ku ekziston të Bishi Pallës, nga baza e Durrësit. Nga baza e Durrësit shkuti, edhe po shtot Shëngjini, no? Si ishte motja të dite? Një ditë janë hapur 2 baza ushtarake detare të reja. Një ditë, datë gjiketi, baza detare. Sa po e kaluam atë datë? Ikën nga... Si ishte motja të ditë? Si ishte moti, koha, si ishte atë ditë? Koha e mirë ka qenë, nuk ka qenë koha e mirë. Ishte koha e bukur. Dhe në Sazan ishte përgatitur një panton i madh, ku akustoheshin anijet majtas djathtas, edhe majtas edhe djathtas. Pantoni erdhi nga Sazani në Shëngjin, a? Cila ajo? Atë ne gjetëm atje nga Durrësi. Ajo. Pantoni nga Durrësi shkoi para katrave? Para katrave si lëru. Atje gjetëm. Atë. Pantoni e gjetë gati atje. E gjetëm pantonin gati dhe mrena pantonit kishte batalierë ka qoshin. Kishte batalierë që hapeshin me kapak, edhe aty manin bojrët e pjesë materiale për çdo katër së lërus. Ne kishim si depo. Nuk ishin ardhur depo akoma. S'kishte depo. Ishin natyrë, teren. Dore mund ke portë i peshkimit më tej. Pa, aty ku është sot. Pastaj, ne në fillim kemi nejt me këte pantonin dhe mas besoj mas 2 vjetësh, 2 vjetësh, 3 vjetësh. Unë do të ma përshkruash atë ditë. Përse maj me ditë. Jo, do të thjesht. Ju shkuat mbas dite. Jo, për ditë kemi shkuat që mbas dite. Jo, sa unë ishët. 6-4 sigurus, me këta njës që të shumë. E dha shpesi maksimale, apo kështu? Akostuam në këtë lloj pantoni. Në këtë lloj pantoni. Sipër, kush ju priti atje? Sipër asnjëherë, kush na priti? S'kishte vetëm shkurë. Ishte se ne kjo Skodrili varet nga Durrësi. Nga baza e Durrësit. A kupton? Ishte në varësi të Durrësit. Asi nuk ju priti aty? Aty as s'maj mend na ketë për njëri, ku më mend? Kur do na prit? Ishte pantoni u akostuam, edhe ishte zyrë oficer të rojës ke bankina, aty. Ishte një zyrë oficer të rojës që ishte bërë për rapatin, ishte një ndërtesë 2 katëshe për oficerat, shtëpi private. Nga to... Kje kështë moshteti. Këtu ke... kur të gjithës lartë para se shkoj të komanda. Para se të shkosh, ishte private kjo? Kurse komanda e Marinës, u fut tek, se temë të ishte një batalion. Ishte një batalion. Ka qenë batalioni artillerisë bregdetare? Një komsërisë. Ka qenë Petroqela atje? Ka qenë Tahir Lami, komandant batalionit. Po Petroqela ka qenë? Jo, nuk e mbaj. Bregdetar. Ishte edhe regimenti bregdetar. Po pra Petroqela. Nuk e di se kishte i po. Petro, ka qenë ka mbaruar po Marin me shkuam neve. Kishte një batalion kamësorie, kishte edhe një regiment bregdetar. Po, i gjetët këto? I gjetëm aty ato. Këta në kryuar në kemi 6 vjetë. Neve, dëmën majnarët, ne u vendosim të një ndërtes që ishte Sipër. Sipër, aty, që sot është qendër e ndërlidhjes, një ndërtes. Aty, ne oficerët flinim aty lartë. Oficerët, gjithë në beqarët, flinim aty. Poshtë ishin marinarët, të flinim majnarët e ndërlidhjes. Do më thënë, u organizua shërbimi, ushqimi të këta? Së gjallë si mas regullit. Ishte një ndërtes poshtë, ka të parë aty. Kush ishte i pravavijës, e mbanë manta? Pravavijës ka qenë Gjek Nuzi. Gjeku. Gjek Nuzi. Jak apo Gjek? Gjek Shkurtabiq. Se ti je Mr. Billy. Pa i Gjeku, në doli. Skënder Gjigari, shef gazermimi. Se ka qenë Gjigari atë? Kur shkove ti gjithë... Jo, kështë atere, me vonë këna. Jo, unë dua ta që ke... Unë dua ta në fillim e bura, ta se për arsye se neve, këta i gjithë ngati, në fillim, unë du Gjekun. Në fillim, me gjojë mirë te,
në fillim nuk kishte prapavi skuadrille Shëngjinit, se s'kishte administrat, nuk kishte prapavi, sepse vareshim nga Durrësi, edhe si komitet partije, a kupton? Edhe në linjë partije, edhe në linjë ushtarake. Ku hangër kupitat natyve? Ku fjetët e ku hangër kupitat natyve? Shkutët në një, se ishëm 4 selus nuk gëtu. Pra, atere, pionerët e katrave silurus në Shëngjin janë shtatja, ma thuj. Shkruje aty, Kristaj Qita 1, Flamur Ganaj 2. Jam banë me numërët shumë? Numërët e katra. Ja, mirë, okej. Kristaj Qita, Flamur Ganaj, po? Flamur Ganaj, Astrid Mua, 3 komandanta Zvenosh. Po. Komandant 4, Kastriot Bego, Skender Dule, Bilal Koqi. Këto 6 janë. 6 Bet bari Shefshtabi. Shefshtabi i Zvenosh. 6 që themeloj bazën e Shëngjinit. Jemi ne, po nuk thuhet quhet ne. Ato që janë bashkë me Metra Shabani ishte komandant, Lutfi Gjika komisar, Robert Bali ishte Shefshtabi. Kjo është administrata. Krye mekanikët si mban më. Krye mekanik nuk e diu se të shihen në fillim, po, prit. Lefter Burhani, kjo më kujtohet, kjo Lefter Burhani. Skënder Bershani ka qenë shef në lidhje i skuadrilës. Lefter Burhani ka qenë Shtefan Shefni, nga të parët. Shtefan Shefni, mekanikës skuadrilës. E kupton, mekanikës skuadrilës dhe me vonë edhe regimentit. Lefter Burhani, radiometrist ose shef i radioteknik i skuadrilës edhe i regimentit. Ashtu. Skënder Bershani, shef në lidhje i asaj, i skuadrilës, edhe i regimentet, pastaj, kur po regiment. Edhe dhe 3 tjerë, edhe 74, edhe u formu bazë edhe ju bo emri regimenti dhe grupi janë e mbyllëse ushtarake. E kupton. Por ne letë ngelemi gjithmonë. Tre kanë qenë atë të parët, ky u quajt regiment. Jo, në fillim jo, në skuadrilje, se më vajshëm nga Durrësi. Në fillim u quajt skuadrilje. Skuadrilje. Sa vjet ndendi skuadrilje? Skuadrilje derisa u bë baza 74-ën. Kur u bë bazë edhe u shkëputëm nga Durrësi. Atëherë u quajt baza ushtarake detare të Shëngjinit. Po kjo 6-4 u quajt regiment aty. Nga 6 u bën edhe 3 9, edhe pastaj u bë regiment. Atëherë ne në 100 vjetorin e flotës luftarake detare, sot kujtojmë të gjithë 4 nigasit që krijuan e hodhën themelët e bazës së Shëngjinit. Në fillim skuadrilje, pastaj regiment, të cilët u bën pjesë e bazës së Shëngjinit dhe kanë një histori të ndritur, sepse edhe në kohën e herojt Frani Banaj e tjerë kanë sa vlera është